Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit e emisionit për ditën e sotme. Do të diskutojmë për situatën politike në vend. Në fakt ora shënon 8:43 minuta, pas 17 minuta shpritet që të mbërrin në presidencë përfaqësuesit e partive jashtë parlamentare. Janë të thëritur nga presidenti Ilir Meta për të diskutuar. Me mua në studio është bashkuarisht deputeti i Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Boçi. Kënaqësi që u riktheve në 7:05. Mirë, çfarë pritet që të jetë në fokus ditës së sotme mes presidentit Ilir Meta edhe krerëve të partive jo parlamentare? Është paralajmëruar nga vetë presidenti, është një thirrje për diskutuar në lidhje me situatën e krijuar për shkak të ndërhyrjeve politike në krijimin e gjykatës kushtetuese dhe për shkak të shkeljeve kushtetuese të vërejtura jo vetëm nga kreu i ket, por në vazhdimësi edhe nga ndërhyrjet e vazhdueshme që maxhoranca ka bërë. Është një lloj rezistence që po kërkohet bëhet ndaj themi kështjellës fundit në sistemin e drejtësisë të për ta shpëtuar atë nga kapja politike, pasi dhe kapja gjykatës kushtetuese nga maxhoranca për mua do të shënonte edhe kapitullimin tërësor të reformës në drejtësi në forum publike, sepse ky kapitullim në institucionet caktuara është shprehur, është kapur drejtësia politikisht, fakti dhe mënyra se si ka vepruar vetë Kedje dëshmon një gjë të tillë, mënyra se si janë marrë disa vendime, cilat janë bërë publike, dëshmon një gjë të tillë dhe ky akt final do të ishte kapitullim total i kësaj reforme. Meqense jemi në këtë pikë për të mbrojtur kushtetueshmërinë në Shqipëri dhe atë që është edhe thelbi i drejtësisë në një shtet ligjor që është gjykata kushtetuese. Dhe meqense jemi në këtë pikë, më lejoni të them një lajm të fundit për plasja Meta Dvorani, avokati i popullit, kritika të forta KD-s, ishte jo transparente, nuk publikojnë në kohë listat e kandidatëve. Ky është reagimi në fundit në edicionet e lajmeve vendosur. Gjë që tregon që kriza në Shqipëri nuk është thjesht krizë politike, nuk është krizë ekonomike, nuk është thjesht krizë sociale, por është dhe institucionale, të paktën në raport me ato institucione që ruajnë korracën e pavarësisë, që në fakt duket se dy kanë mbetur, avokati i popullit dhe presidenti, brenda funksioneve tyre, pasi, siç edhe para thash, jo vetëm institucionet e drejtësisë, por në tërsi të gjitha institucionet kushtetuese në Shqipëri janë të kapura nga maxhoranca, e cila vazhdon si mbyllurazi atë revanin e vet për të kontrolluar gjithçka në Shqipëri, për të konfirmuar sundimin e saj, pasi qeverisje në Shqipëri nuk ka dhe rrugdalja është nga kjo krizë dhe nga kjo përplasje institucionale, është vetëm një, ajo që Basha e ka shprehur, ajo që opozita e bashkuar e ka kërkuar si zgjidhje politike, atë që faktori ndërkombëtar po është si të mundshme në ditët e afërta, zgjedhjet e parakoshme. Zgjedhjet e parakoshme. Mirë, do të ndalemi pak më vonë edhe përse përket zgjedhjeve të parakoshme, po duam të ndalem tek marrëdhëniet e acaruara midis maxhorancës edhe presidencës. Kemi parë një president i cili ka qenë shumë i ashpër ditët e fundit, ka shpallur në ngrata ditën e djeshme edhe ambasadorin e OFB-s zotin Borshar. Si shikoni zhvillimet të tilla, sepse nuk kanë munguar edhe akuzat për opozitën, ju ka konsideruar edhe si organizatë, kaq që jo. Mos përqendrohemi, ka qenë në fakt një kritik ndaj opozitës për aktin e saj dhe jo çështje organizate apo çështje përcaktimesh të tjera. Përplasjet midis presidentit apo presidencës dhe maxhorancës nuk janë të reja. Unë do thoja që ka një histori më gjatë se sa momenti i përplasjes për gjykatën kushtetuese. Presidenca dhe presidenti është munduar të ushtrojë pushtetin e tij në mbrojtje si garanti i kushtetutës në disa raste të tjera dhe në fakt presidenti ka shfrytzuar çdo milimetër të hapësirës ligjore që i lejon kushtetuta për të mbrojtur pikërisht kushtetutën dhe për të ushtruar detyrën dhe funksionin e tij si garant i saj dhe si shpresë i unitetit të popullit dhe si njëri mbi palët, si institucion, jo njëri mbi palët që mundohet që dhe tjetë regulator midis përplasjeve që ka ndodhur dhe ndodhin midis maxhorancës dhe opozitës. Dhe
Majoranca në këtë pikë nuk është se ka treguar bashkëpunim, nuk është se është munduar të kuptoj institucionin e presidentit, madje e ka sulmuar, ka ngritur një komision aligjor, antiligjor për shkarkimin e ti, dhe ka mbajtur një qëndrim krejtësisht abraziv dhe të vendosur në llogore lufte. Dhe kjo ka bërë që situata precipitojmë pas edhe një betejë, themi, aparimore, paparime nga ana majorancës në përpjekjet e saj për të kapur gjykatën kushtetuese, pasi kapja do të sillte edhe sankcionimin e shumë aferave ligjore që kjo qeverisje i ka ndërmarrë, janë disa ligje speciale, janë mes zgjedhjet e 30 qershorit, janë vendime shumë të rëndësishme, është çështja e korporatës së propozuar nga Rama, është çështja e teatrit, është çështja e kopshtit botanik, janë një sër aferash që gjoja janë paraqitur si arsyetime ligjore me ligje speciale, por që nga ana e kushtetutës nuk qëndrojnë dhe një gjykat kushtetuese e kapur nga majoranca do konfirmonte sundimin e saj. Prandaj dhe ka njohur një statri konflikti ndërmjet presidentit. Presidenti është në detyrën e tij, duke mbrojtur kushtetutën dhe këtë herë siç ka bërë në rastet e tjera, majoranca është në pozicionin e saj arbitrar që e ka shfaqur që në momentin që ajo mori drejtimin e vendit dhe prej 6 vitesh vazhdon të luajë këtë rol kapje dhe sundimi të institucioneve. Ndërsa presidenti ka shpallur ditën e dieshme nën grat ambasadorin e OSBE, së opozita i është përgjigjur thirrjes së dytë për të bashkuar një tryezë sërish në nivel teknik për të diskutuar për reformën zgjedhore. Këtu duket se të dyja kampet kanë bërë nga një hapas nga ato qendrimet ekstreme që kanë pasur. Majoranca nga përfundimi i reformës brenda dhjetorit të 2019-s ka shtyr afatin edhe me 3 muaj, ndërkohë që nga ana tjetër edhe opozita i është bashkuar sërish tryezës. Pingëllon si një lloj kompromisi për reformën zgjedhore? Jo, unë do thoja që opozita nuk ka bërë hap pas, pasi ne kemi shprehur gatishmërinë tonë, kemi paraqitur dhe draft dhe unë nuk mendoj që të gjitha veprimet tona mund të tregojnë që ne kemi bërë hap pas. Ne kemi treguar vullnet për të kryer reformën zgjedhore, kemi qenë kërkuesit e parë të bërjes së një reforme thellë zgjedhore dhe ja ku jemi, kemi dëshmuar angazhimin tonë. Pranë Partisë Demokratike është ngritur grupi i specialistëve, i atashuar pranë Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore dhe ka shprehur gatishmërinë, por sigurisht komisioni ka thënë që ne nuk mund të ulemi me personat e akuzuar në dosje 339184 për vjetje dhe grabitje votash dhe nuk janë ata që mund drejtojnë dhe të marrin përsipër vendosjen e drejtësisë për një reformë zgjedhore që është një moment shumë i rëndësishëm për politikën e një vendi. Ndërsa ajo pjesa e shpalljes non grata, meqense u përmend dhe ndoshta u duk sikur e anashkalova, unë të thoja që presidenti në informi ka bërë nder zotit Borshar, sepse çdo politikan karriere, çdo themi njerëz që merret me administratën ndërkombëtare, nëse do bënte gestin e zotit Borshar, duhet ishte vetë larguar nga pozicioni, nga sytë këmbët, matjet, ishte fshehur diku në event më të largët, sepse është një gest penalizus, atë gest edhe një gazetar ta bëj, mund të le punën, edhe është një gest moral i papranueshëm, aq më tepër kur gesti i drejtohet njerëzve që kërkonin drejtsinë e tyre, kërkonin të drejtën e tyre, pa qenë edhe sulmues, thirrje diet janë transmetuar dhe mbrojtjet e tij janë shumë fëminore në mënyrën se si është mbrojtur. Dhe prandaj unë konceptoj që thjesht i ka treguar që është një veprim që vetë ambasadori duhet ta kishte ndërmarrë dhe unë habitem se si insiston vazhdon të qëndrojë në Shqipëri pas atij gesti dhe madje edhe pas atyre qëndrimeve, nuk është çështja vetëm e qëndrimit ndaj dekretit presidentit, por në shumë deklarata, në shumë qëndrime ka çeduar, është treguar i njëanshëm dhe ka qenë jashtë funksionit të tij si ambasadori OSBE-s. Monika Kurimati ka bërë ironi ditën e dieshme, tha mund ta propozojnë edhe për antar të qytetit kushtetuese. E meriton. Do të zoti Boçi do të marr pjesë opozita ditën e sotme në tryezën e thirrur nga OSBE për reformën zgjedhore për të domethënë thjesht në një takim të radhës apo do të ketë një angazhim konkret dhe mendoni se më në fund do të arrihet gjua që të dyja palët politike në Shqipëri të miratojnë një reformë zgjedhore e cila mund t'i hapte rrugën më pas edhe zgjedhjeve.
Nuk po, me standarde që ne kemi po, kajshkoj që themi. Nuk po dua të dëshmoj atë qëndrimin strikt politik, por po e përsëris, sepse nuk është pjesë e mënyrës së shprejes time, opozita ka qenë gjithmonë e gatshme, nuk është se duhet momenti i sotëm i dërgimit përfaqësuesit, thash në gatishmërinë tonë kemi shprehur, por ne nuk mund pranojmë atë lloj drejtimi, sikurse nuk mund pranojmë deklarata të tilla që reforma zgjedhore mund bëhet pa opozitën, mund bëhet me opozitën, do të thënë falso parlamentare, jo po opozita jashtë parlamentare, do të thënë tilla terma e largojnë marrveshjen dhe madje stimulojnë pikërisht të qëndrime ekstreme. Janë kurthe që janë kurthe edhe në ligjërim, kurthe edhe në qëndrim. Opozita i ka shmangur si kurthe, ka qenë konsekuente në qëndrimin e saj, dërgon përfaqësuesit të shumë serioze angazhuar për reformën zgjedhore, kërkon një reformë zgjedhore shumë thellë. Thash kemi dhe draft propozues, kemi bërë edhe para propozime në ato ndryshimet kushtetuese që kërkuam kur ishim në parlament, sepse kishim një projekt për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe propozimet tona janë propozime që prekin si sistem sistemin zgjedhor, ashtu dhe mënyrën e financimit partive politike, raportet me median, sikurse edhe probleme tjera që mund sjellin në forum ligjore kufizimin e vjedhjes dhe grabitjes së votës nga ana e qeverisë dhe e majorancës. Dhe prandaj nuk mund të themi që ne kemi një ndryshim qëndrimit të opozitës. Ajo çfarë po bën majoranca ndoshta është një gjë që duhet ishte bërë kohë më përpara, duhet ishte e bindur për pozicionin e saj antikushtetuese në raport me parlamentin, me mënyrën se si ka menaxhuar dhe ka sforcuar ekzistencën e parlamentit, me mënyrën se si është sjellë me opozitën, me mënyrën se si është sjellë me qeverisjen dhe të paktën të kishte shenjat e para të një mea culpa e cila të dëshmojë në një angazhim të saj për kryerjen e një reforme zgjedhore që tek e fundit nuk është një reformë që i shërben opozitës, i shërben politikës, i shërben majorancës, i shërben zhvillimit tërësor të vendit, sepse politika është ajo që drejton edhe ekonominë, që drejton vendin. Lideri Basha ka nisur një tur takimesh në të gjithë Shqipërinë, të cilat ndërpritën ditën e sotme, sepse pas takimit në presidencë do të marrë pjesë në takimin e partive popullore europiane. Tingëllon si një riorganizim, si një prezantim programi, si një përgatitje për zgjedhjet të parakoshme, zgjedhja e opozitës, apo u pa kjo strategji duke shmangur protestat? Ishte një vazhdim i aksionit politik të opozitës, Partisë Demokratike, në forma të tjera ishte një, themi, angazhim total i kryetarit Basha që atë refuzim të 30 qershorit ta shndroi në një besim qytetar. Refuzimi qytetar kthehet në besim dhe besimi kthehet kur qytetarët ngjojnë nga afër zgjidhjet e halleve dhe problemeve të tyre që përmbahen dhe paraqiten, janë pjesë e një programi alternativ qeverisës nga forca alternative që pritet marrë drejtimin e vendit. Dhe unë do thoja që ishte veprimi më i dur dhe që është bashkëshoqëruar në tërsi, jo vetëm me takime me grupet e interesit, me fermerët, me trit, me studentët, por që është bashkëshoqëruar dhe me një organizim kapilar të strukturave të Partisë Demokratike. Kemi muaj që punojmë për një gjë të tillë, për një hapje të Partisë Demokratike, për bashkimin e gjithë kontribuesve ndër vite, sikurse dhe ftesën për ata që duan të jenë kontributor të ri në radhët e Partisë Demokratike, pikërisht për të ndërtuar këtë besim dhe për dëshmuar qartazi që PD-ja është një forcë serioze që po ngjall shpresën dhe ky vend i rrënuar në situatën që është në krizë vërtet ka shpresë, vërtet ka angazhim për ta nxjerrë nga kriza dhe për të rikthyer atë pamjen e vërtet të një vendi që drejtohet nga një qeveri që mendon për mirëqenien e qytetarëve të saj dhe jo për interesat e një grupi të caktuar që vijnë nga politika, nga krimi në bashkëpunim me pjesën ekonomike që kanë kapur çdo interes, çdo fush, çdo investim dhe komandojnë në mënyrë abuzive dhe sundojnë në mënyrë abuzive këtë vend. Është gati Partia Demokratike për të shkuar në zgjedhje? Sigurisht që është gati. Edhe me Edi Ramën kryeministër?
E kemi shprehur gatishmërinë tonë dhe qartazi zgjedhjet e parakoshme do jenë pa Edi Ramën kryeministër. Gatishmëria jonë është e tillë që ka për masën jo thjesht organizimit politik të organizatës politike, Partisë Demokratike, por dhe të organizimit strategjik, logjik, vizionar të saj, paraqitur tashmë në kolona themelore dhe të gjithë turet e Zotit Basha, të gjithë mënyrat e organizimit tonë për tej deklaratave, sepse deklaratat janë bërë tashmë, jo vetëm nga mua, por edhe nga vetë kryetari i PD-s. Partia Demokratike në çdo moment është e gatshme të futet për zgjedhje të parakoshme dhe sipas gjitha sondazheve, sondazheve qofshin këto nga ato që bën vetë PS-ja, fake, qofshin këto shumë publike që vinë nga ambiente publike siç ishte stadiumi dhe Arena Kombëtare, sepse Air Albania është diçka do ndryshoj, më mirë Arena Kombëtare ose me emërtimin e vjetër. Të gjitha këto sondazhe të opinionit publik që janë deklamuar publikisht tregojnë qartë që majoranca ka rënë. Zoti Boçe, edhe një pyetje të fundit kam, me qënë se edhe si ish deputet, por edhe vini nga radhët e arsimit në Shqipëri, si shikoni vendimin e studentëve për të ridalë në protesta në datën 4 dhjetor? Është vendimi më i drejtë, pakti për universitetin ishte pakti mashtrimit për të fituar kohë vetë Rama, vetë ministria, vetë qeverisja, dhe madje duke qenë edhe më shumë në kontakt përgjatë kësaj kohe me studentët, shohim qartë që gjitha kërkesat e parashtruara nga ata nuk janë plotësuar, kanë bërë sikur janë përpjekur të plotësojnë, por asgjë nuk është realizuar dhe unë mendoj që kanë bërë veprimin më drejtë dhe madje revolta e tyre do jetë akoma më e fortë pasi ndërtohet mbi bazën edhe të një tjetër pakënaqësie, të një tjetër mashtrimi, që është mashtrimi angazhues i qeverisë për zgjidhur të gjithë problematikën e tyre. Dhe kjo protest, mos mendoj Rama që do jetë soft, si ajo protest që u mundua ta kontrolloj, pavarësisht se pati jehon, po do jetë protesta që do filloj të ndërtoj rrëzimin, sepse ka absurd në fjalët në këto fjalë, të ndërtoj rrëzimin pikërisht Ramës dhe qeverisë tij. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05, edhe një ditë sa më të mbar. Ora është në 9, në këtë moment e pritet që Lulsin Basha së bashku me aleatët e tij të mbërrin në zyrën e presidentit të Meta edhe për të diskutuar për situatën edhe për zgjidhjen e kësaj lloj krize. Ne do të kemi mundësinë në edicionet informative për të mësuar më tepër detaje rreth takimit, por gjithashtu edhe për sa i përket një tjetër zhvillimi të rëndësishëm që është ditën e sotme, palët politike mblidhen në tryezë në nivel teknik për të diskutuar për reformën zgjedhore, një tryezë e thirrur nga përvesuesit e OSBE-s në Shqipëri. Këto dhe zhvillime të tjera mos harroni në faqen e Vision Plus në Facebook, në faqen e webit të Vision Plusit dhe sigurisht në edicion informative. Bashkë ndajemi këtu, do t'jeni me Çenkuelën dhe Krenarin në rubrikën e tyre Parencet me të ftuarin VIP-e për ditën e sotme. Bashkë takohemi nesër, po në 7:05. Kalofshin një ditë sa më të bukur, miropafshim.